Shikoni, këto diskutime, këto biseda bëhen në vazhdimsi. Bëhen për kryetarët komunave. Edhe unë kur kam shku në Gjakob, kam thonë nuk udhëheq, ky udhëheq dikush tjetër. Po e kanë marrë vesh që udhëheq unë. Është dhe një kulturë e punës në Aleancë, cilën normalisht kjo ka të bëjë me ato që ka pëndërtojmë në demokraci. Është një kulturë që provohet me u paraqit si pamje tjetër prej dikuj tjetër që nuk ekziston. Në Aleancë unë ose udhëheqi ose nuk udhëheqi. Nëse udhëheqi, kom udhëheq. Edhe nuk ka kurfar as mendim, as tendencë, as prej kujdo tjetër me ndodhë ndryshe. Ose udhëheqi ose nuk udhëheqi. Nëse udhëheqi, kom udhëheqi. Një sigur diku tjetër. Tradicionalisht, nëse i referohemi trungut familjar, e keni të brumosur diastizmin për më shumë se një shekull rresht, edhe këtë natyrisht mund ta dëshmojnë shumë dokumente, shumë elemente të ndryshme. Kjo ka shumë rëndësi të madhe, zoti Gjini, dhe për mua ka rëndësi, por edhe për shikuesin që e gjen Gjinin për herë të parë si të nominuar për kryeministër në këtë situatë, ta di se cili ka qenë inspirimi juaj politik në rrafshin vendor të brendshëm tonin si shqiptar, por edhe në atë ndërkombëtar, sidomos duke e ditur që pjesën e ekspertizës së shkollimit e keni në Mbretërinë e Bashkuar. Te familja ime, ka histori edhe të lavdishme dhe të dhemshme. Baba i babës jam Isaja, ka qenë dënuar me vdekje prej regjimit komunist.